kam e kallëzu një rast për me kuptue se si fitohen këto 10 net. Ashtë një djetar i famshëm, Jahja ibn Jahja e Lejthi, ka qenë i Sponjës. Dy djetar të mëdhëjt islamit, hadithin e kanë qunë Sponjë. Libret e hadithit i kanë qunë Sponjë. Ashtë Jahja ibn Jahja e Lejthi, edhe ashtë Baki ibn Mahledi. Këto dy djetar janë djetar të mëdhëjt islamit, të cilët kanë ardhë prej Sponjës sotit, kanë ardhë në Sham, në Egjipt, në Mekke, Medinën, në Basra, në Kufa, në Bagdad, në Damask, në Hims, kanë morë dituri, edhe janë këthi atje dhe kanë shpërnda këtë dituri. Jahja ibn Jahja Lejthi, edhe Baki ibn Mahled. Pun do të nalë në të qëki Jahja ibn Jahja Lejthi. Prej Sponjës në kohë në ardhën. Më dhe kupe i kështë një deshte ke me kali me shkue, u shlabonsh. Me kali me ardhën, u shlabonsh, e janë kohë. Prej Sponjës, ka arteri në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në kom. Edhe mon janë i men, që këtë kamë në kalëzu, libri ma i sakt, transmitimi ma i sakt, sinjiri ma i sakt i Muhammed ibn Malikit, ashtë pikrisht i Jahja ibn Jahja Lejthit. Jahja ibn Jahja Lejthit e ka sinjirin më të sakt të librit të Muhammed ibn Malikit. A ishë kanë shma në rëndësi, vlasdoshtë. Kur mërin në Medinë, me qindra mija kilometre ka jetë, prej Sponjës, u ka desh me kaluës, me dalë Marokko, Marokën, Egjiptin, këta do të më, Algjirin, Tunisin, më ardhen, Egjiptin, me kapërcije, me dalë Knena, me mërin Medinën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ka shku në xhamin e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, edhe po e lip imam Malik, Malik ibn Anes, po e lipën, edhe thënë, ku e ka, dersin, thënë, që në xhamin filan, edhe shkon të Janis në ders taj. Po shkon për ditë në dërës. Një ditë për ditëve, në Medine, vinë një elefant. I binë atë cirkusat. I binë dhe elefona në Medine. Medine litë kur pa po elefona. Për neve nuk ka interesant. Për neve shta interesant marë, për shembo, zdi shka me thonë. Di shka që e kini me vesh, e kimsue, sa të e ka ndihë surën filë. Këta, ta, muslimat e surën filë e kanë ditën. Ama me pa, qase krijese, qase gjallese, s'kishin pas pa e muslimat, Medine. Edhe mrin lojmin Medine, që ka ardhen, ka në ardhe telefonët, edhe njerëzit hujum. Imam Maliku t'u ka dhut ders. Sigurone tash, marë që këtu ka ardhë, dikush me një kërë Tesla, se këto kërët i këna pa, këtë vesh e Tesla nuk këna pa, dhe. E me thonë, njoni me një kërë Tesla dhe nështë a këtë komplet, rrëtë, qëna ta zhovë në Tesla. Ka ardhë telefonën. Këtë gjamia për nga meri sa selëm shprazët. Nuk medë në dërës, dhe që me Maliku, edhe që këja jabë një Jahja Lejthi. Edhe pa i këshiri me Maliku. Po ti, e zbe tha këtë shku në tim në këtu, e cupë më tha shko. Tha oj ma, thonë s'ka marë për telefonën. Unë ka marrë për Imam Maliku, tha. Tha, unë s'kam pun me telefona. Unë ka marrë për Imam Maliku. Tha, unë ka marrë me po Imam Maliku. Tha, për gmeti që kështu? Po, hasë, tha, këto. Edhe, janë isi me mësu, edhe u bo një prej djetarëve, më të mëdhët e islamit, si qëtash, dy djetarë e kanë që ilmin e më shrikit në Maghrib, ashtë Baki ibn Mahled edhe Jahja ibn Jahja Lejthi. Po, ku do me dalë, hoxha? Edhe ne nëse i kemi bindjen se që këtë të 10 dit ka me mërë gjenetin abe 500 telefona me dalë për para së të mashtra. Se telefona unë e mura si mënirë hipotetike atë simbolike telefone. Nëse ki qëllim gjenetin një prej telefonëve ashtë Facebook këto 10 dit. Nëse mashtru është mas Facebooku dje se ki shku e i e pësat i gjematit që kanë shku telefonin. Nëse të mashtron muhabetet e kota, dije se ajo është një elefant. Nëse të mashtrojnë kartat, dije se kjo është një elefant. Nëse të mashtrojnë dije, çështet e kësaj bote, që këto 10 ditë mos me fitu xhenetin Allah dhe falen Allah ta zgjel, dije se je prej ative xhamatëve të cilët kanë shkuar edhe nuk i përmendin historia. Ai përmendin historia vëllazë,
A din dikush kush ka qenë qatë mezhlis? Jo. Kush ka qenë atë mezhlis? Jahja ibn Jahja al-Lejthi. Qatë e moment? Qatë e moment historia? Për këtë lusë në Allah në zhëtë që këto 10 ditë mos në buhe du një elefant, televizori mos bëhet elefant, qështet politike mos bëhet elefant, mos në, këshirëm, jetë 100% koncentrimi që jonën që këto 10 ditë janë këto 10 ditë jeta finale e emja, unë do të ajap maksimumin me fitu gjenetin Allah, subhanahu wa ta'ala.